mi mbrojma të gjithve. Eftuara e, e pare emisionit e sotëm është krejt e veçan. është krejt e veçan sepse ka një histori, një histori që ka të bëj me, me, me Kosovën dhe me qfar pëndoth në Kosovë. Në 28 nëntorin e vitit 1997, në një nga varezat e Drenicës, në varimin e mësuesi Talit Geci, për e rëtë parë, 3 djemë të, të rinjë, shpallin krimin e UQK-s, eksistencën e saj. Deklaratën e parë e ka ledzuar Recep Selimi, i shokiruar nga martiri, dëshmori Muj Krasneqi dhe nga uh, një tjetër politikani i një uri Kosovës, më vonë Dawut Haradinaj. Recep Selimi sot ndodhet në i cili ishte dhe kryetar i grupit parlamentar të lëvizit dhe dëndosje, sot ndodhet në hagë, bashkë me drejtuesit e tjerë të UQK-s. A i që shpalli uh, eksistencën e UQK-s dhe një nga themeluesit e saj gjatë luftës njohu shoqen e saj të jetës. Njohu një, një gocë e cila la Gjermanin bashkë me babajin për të veshur uniformën e UQK-s. Sot, Shqipe Krasnigi e shoqja e... Shq Shqipe Mehmeti uh... Selimi, Selimi uh, kandidon me të njëti numër që ka mbajtur si deputet Recep Selimi. Mirë mbrëma, që ke pranuar ftesën. Mirë mbrëma, falem që më ftuat, më ndëruat që në ko fushate të më sildi në Shqipëri. Êshtë pak surprizuse për mua, doon. 14 vjeqe, doon, latë Gjermanin dhe niseni bashkë me familjen në Drenit. Përse? Frima dhe dashurisë tek njeriu nuk është që mbilët uh, ashtu vetë veti aty për aty. Por uh, frima e atë dhe dashuris trashëgohet në dërbreza. Kështu ka ndodhur edhe në familjen time. Nga së të babi, edhe nga babi të unë. Në Gjermani ishim me kushtet mira. A ty kështë e lindur në Gjermani? Jo, nuk kam lindur në Gjermani, por si shumë familjet Kosovës kemi emigruar jashtë për kushte. Sigurisht. Kështu, në Gjermani, atje ishim komod, isha në shkollë, por detyra për Adeon, detyra për Kosovën, që se cili njeri duhet ta ketë edhe e kanë pas për ta mbrojtur vendin, ka qenë ndërë që një dit të shërbejmë për të mirën e vendit, qoftë edhe me jetën, me luftën, me gjdo gjë që ka qenë e nevojshme. Mërgata jonë ka dhe në shembul gjithmonë që se si, si duhet të duhet vendi, atë dhejo. Nga rilinda si tonë, e deri të ne, e deri të ashi që edhe mërgata jonë po voton masivisht për levizim vetë vendosje. Mërgata ka qenë gjithmonë në mbështetje të vendit, qoftë për Shqipri, qoftë për Kosovën, po sidomos në Kosovë, Mërgata ka qenë gjithmonë ngusht të lidhur me rjedhat në Kosovë. Dhe për ne, si familje, ka qenë shumë natyrshme që të kthehemi në Kosovë pas luftës e Ademjasharit. Që Cili ka qenë heroikis... momenti që morët të vendim, sepse donë të përmbysësh jetën dhe këtë papritur të të, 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 të njësësh nga e para dhe duke e rezikuar në ekstremat të duke shkuar në luftë, është vendimi më, më, më i rëndë që, që, që mund të marri, më i vështirë që mund të marri një familje. Në qëfar e thana që morët këtë vendim. Pikrisht sulmi në familjen Jashari në Prekaz ka qenë uh, ajo pika vendimtare, por vetëse është vendosur që ne duhet të jemi bashkë në drenic, bashkë me uqëkën për lirin e vendit. Si e morë të vesh lajmin e, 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 e masakrës në familjen Jashari? Po ka qenë e të mërshme. Të... Nga e të gjuat, nga televizioni shqiptar, nga telefonatat, nga bashkat dhe të tjerë, si dhe qartë diskuton? Mërgata, unë po themë se mërgata jonë gjithmonë ka qene organizuar. Gjithmonë janë bajtur protestat të ndryshme në mbështetjet Kosovës, kundër dhunës dhe gjenocidit që ka ndodhur për vitet të, të tëra në Kosovë nga Sërbët. Kështu që shqiptarët e kanë ditë dhe kanë qenë të përgaditur, të organizuar dhe gjithmonë në pritje se që do të bëtë në Kosovë, dhe se si duhet t'i dalin në mbrojtje vendit. Kështu që në momentin që ndodhi sulmi në familjen e asharin, u bë gjithë ajo vrasje, aty ka qenë momenti kur ne të gjithë jemi mobilizuar, e sidomos babi me ne gjithë familjen. Ka qenë momenti kur ajme ka pytë mu, se unë e re, edhe do vish me babi në Kosovë? Unë po, Do vishë të bësh ushtare? On po. Po mirë ushtare, apo të të nëndimosh në aspektin e gjuhës, kompjuterit edhe si motor medicinal. On po, babi në regull, jam e gatsh me sijo. Dhe ashtu me pak fjalë jemi kuptuar edhe jemi marrë vesh që ne detyrimisht duhet të kthehemi në Kosovë, sepse shërbimi për radhëon është gjëja më normale. Edhe sot, Unë të të mi... Po, e kishët të qartë të qfar të priste do unë, apo të fjesht do unë... Vullneti për vendin, vullneti për shërbim dhe atë dheot. Ka qenë një nderë që ne si familje të shërbim për liri në vendit tonë. Edhe unë të mi mi sot i edukoj që qfar do shërbimi në vendit, qoftë me mësim, të ashtë e kanë me mësim, qoftë me punë vullnetare, me qëfar do në lojë mënyre, shërbimin ndaj jatë dheut, në vendit, është gjëja më natyushme. Sepse nuk mund të vijet jetëri nga jashtë dhe të bëj vendin tonë ashtu si duhet. Po jemi ne vetë populli, vetë njerëzit që duhet të bëjmë vendin ashtu si duhet të jetë dhe si dëshirojmë. Qëfar itinerari të ndoqët do? Itinerari ka qeni ndryshëm. Babi me një grup të një njësi të atemi, nuk e disa këse sa veta, kanë gjekur një rrugë tjetër, kurse unë me nënën dhe fëmit kemi ardhur me, me aeroplan. Jo në rrugën toksore me armatime me gjona, por me aeroplan. Pasta jemi bashkuar me babin në Drenic. Kaluat përmes në rrugë normale, përmes Macedonisë? Jo, rrugë tjetër, rrugë aerore. Rrugë aerore dhe nga aty do në shkuat direkt në, në drenit. Unë fillim i shkova, u sistemova, u bashkuan bashk me babin në, në një fshat në abri të drenicës, aty ku fillim ish ishte pozicionuar u që dhe pas 2-3 jave erdi edhe nëna me motrën edhe dy vlezrit me të vegjel. Dhe u, u pozicionuan në një familje në Drenic, pas taj varsisht nga luftimet, nga një shtëpi, nga një fshat, në fshatin tjetër, lëviste si kur popolata e Drenicës. Ti ndërkoj isha, isha me uniform? Unë ndërkoj isha me uniform me babin, pa. Isha ushtare. Isha ushtare. Kishe prekur më parë armë? Jo, ja, nuk kam prekur armë më par, por në momentin që kam shkuar, A, ishte befasi për mu, sepse në fillim nuk ishte uniformat të mjaftushme. Ma një uniform që e kishin bërë në mënyrë artizanale, qepje, dhe e kishin bërë me njërat kështu ato larat e uniformës. Po, kamoflajin, po. Kamoflajin me njërat kështu me boj të makinave. Ke parasysh po, me kështu e po, po, po. kishin bërë ato njërat kamoflajin vetë, ushtartë me dorë, e atë e mbaja një uniform dhe ma dha një kalashnikov. Edha i gjysmak, ka shtu si ishte pa kondak, fatë <laughs> e mbaja, ishte pak i rëndë në fillim për mua, pas taj unë mësovë. 4.8 kg. <laughs> po ta mbaje gjithë kohën me vete, ishte pak një sfidë dhe, dhe dhe të mësoshe, po që në javën e parë, u konfrontova me luftimet e para në gërykën e Lapushnikut, që ranë dy dëshmorë, dhe pastaj që aty më frikë nuk isha. Se nuk isha më kanë pritë po shumë, a kishe frikë, nuk isha frikë. Nuk e di se si të vjen një vullnet, një, një forë që branqme, se kur ke shumë njerës për për një qëllim, aty të forca, Nuk isha frikë dhe nga i moment e deri në qlirimi në Kosovës, jemi ndjerë si motor, vlezër, gjithë bashkë, për shlirimin e Kosovës. Pra nga janari 90... dhjetë në janar të nëllit e nëndës dheri do në qershort në të nëllit e nëndës. Këtë qenë... Nga mai nëntë dhjetë tëtës. Nga mai nëndë dhjetë tëtës, po. Pa, unë, nga mai nëntë dhjetë të tëtës. Qëfar shikoje do në aty, do në? Qëfar më sa shke? Qëfar shikoje do në aty? Rethër qarkë? Po... Uh pytje shumë e gjerë kjo, që fa shikoja. Shikoja u shtartë, njerëzit që mobilizoheshin, njerëzit që kishin vullnet të ndryshonin, të ndryshon të të luftonin. Jo, vërtet është e gjerë, po, po gjërat që t'janë gëdhëndur në kujtes dhe sa t'kesh jetë nuk do t'ja roshën. Nuk harohën, ato momente nuk harohën, sepse për mua ishte një ndryshim, sepse të vje nga Gjermania, që kishte një jetë komplet ndryshe, me kushtet tjera, me kushte normale, e të vje në drenic, mu në zemërën e luftimeve, njerëzit me frikë, të vrarë, të masakruar, ishte komplet tjetër. Mirë po në kisha fatin që i kisha babin afer, edhe e dhja që për shfar do e kam atë afer, edhe mund t'ja dalim. Por njerëzit kishin shqecimet e veta. Kishin njerëz të vrarë, njerëz të humbur, kishin frikën se sot jemi këtu, nesër a do t'jemi gjalla për jo. Kemi par bashkluftetar të vrar, të plagosur. Dikur u mësova edhe me plagosjet, edhe me vrasjet, po bëjnë të njeri ju kalite me atë pamjen se një plag këtu, një këtu, Si e re, ndo ne tash, themi, lejfë mitë mos t'i shofin këto, por unë si e re, u pajtova shumë let edhe dëshira ishte që t'ju ndimojmë atyre që të forcojnë dhe të vazhdojnë prap luftimet. Kurse ato, ato kujtime jesin në mendje, me të vërtet, edhe sidomos në mendje ngelin uh, masakrat uh, e fëmive. Unë kam parë edhe fëmit, të cilët kanë qenë të masakruar, të vrarë, njërëz që të ashim më ra shumë këtë kohë të enda në për Kosovë për fushatë, e më kujtoj ke koha e luftës kur unë kisha par njerëzit të vrarë rrugës. Edhe po ju tregosha se e në këto vendë unë kam par njerëz të vrarë aty që i mblidhshim edhe për një moment doli lapidari aty me gjithë e emrat e aty një njerëzve. Shë që ne mbjet të luftë sot po egzojmë lirin. Ajo pjesë nuk harohet kur. Cili ka qenë momenti më i vështirë? Por nuk e di se cili ka qenë momenti më i vështirë. Të vështira kanë qenë shumë moment aty. Por momentet më të vështira kanë qenë kur jemi përbalë me jetën ose vdekjen aty për aty në luftime. Sepse për një moment ke qenë gjallë, momentin tjetër ke mund me qenë evrar dëshmore sot. Por në qëfar formacioni ishqit? Si që e? Um, formacionet, ne kemi qenë gjithë u që kë. Kje parasysh, u që ka qenë aty që të bëj luftën shlirimtare për të ashtiruar vendin. Pas taj, në ndërko, jemi munduar që të kemi edhe formacionet të ndryshme në bas kërkesave të momentit, edhe uh, pas një kohë uh, isha në usht uh, policinë ushtarake. Një ndër dëtyrat, por kam levizur nga Drenica dhe në zonën e Karadakut, edhe atje ndryshon të pozicionit, kështu që si kemi pas të përcaktuar, sepse nuk kemi qenë ushtri me pages, po kemi qenë ushtri vullnetare, që njështët e kanë bërë atë ushtri për shlirimin e vendit. Si sigurojë si... armatimi? Se më the do në për uniformën, do në që u që një fantazie pasër do në ajo, e, e, se si e sa dhe uniformën, por armatimi si, si sigurojë, si si u si. Filimisht nuk e kam ditë. Nuk e kam ditë si është sjellë në Kosovë armatimi, më vonë e kam kuptuar, edhe ju sigurisht e keni kuptu, se një ndimes të madhe, një rol të madhe e ka luetur edhe Shqipria në luftën e Kosovës, se pandime në Shqipëris edhe të mërgatës në përgjësi, nuk e di se sa do të kishtë e mundur u që këja ja dilë të adilë të mbanë. Shqipëria si shtetë nuk po them shqiptarët e Shqipëris, po Shqipëria si shtetë, e bëri gjithë shka kishtë e mundësi, apo nuk dha 100% e mundëshëm të rezervave të saj në luftë. Ata nuk mund të avlërë sa jonë, për, për mendimin tim, ka dhe në mjaftë. Sidomos, kur i pranoj familjet, sepse ne jemi një, jemi shqiptarë, dhe kur familjet e Kosovës erdhe në Shqipëri, aty i gjetën dyur të hapura. Dyur të hapura i gjetëm edhe ne, edhe gjithë. Shtu që në sa e Shqipërisë për Kosovën ka qenë në maksimum edhe për atë i vlerësoj shumë, edhe sot e tutje, njerëzit vazhdojnë të mbajnë kontakte me ato familje me të cilat i kanë gjetë dyur të hapura gjatë luftës. Shqipëria ka dhënë një kontribut të madh, si në aspektin e logistikës, në aspektin ushtarak, por edhe në aspektin politik e diplomatik për Kosovën edhe vazhdo në tabaj. Kur ka ardhër për herë parë Shqipri? në Shqipëri? Në Shqipëri kam ardhër në 99 Në 99-ën? Pa. Gjatë luftës apo pas luft? Gjat luftës? Gjatë luftës. Gjatë luftës kam qenë këtu bashkë me babin edhe disa shokë tonë ishim për një kohë të shkurëtër dhe u këthim prapë në Kosovë. Po në Tiran? Po në të në, në Tiran, do në të njëtën kohë. Nuk pa. se kujtova se mos ishit në kufi, në për efekt të luftimeve. Që për shtypje të la, të, të la kontakti i par me, me Shqiprin? Do në kishë ndonjë një një Shqipri ideale në kokë dhe patë është gënjim, si që kanë pasur shumica e Shqiptarve matandrinit? të Ja, unë një. Ja. ja, u bëfasova. Ishte një vend interesant për mua. Se nuk, unë ishe a e redhe, nuk kam pas pështipje se si duke Shqipëria. Edhe televizionin në në zonën time, pra në zonën e Gjilanit, nuk ka pas televizion, shpisa, nuk e ka kap televizionin shpohen. Shqiptar që ti shohen filmat si kur për shemblë në Drenic. Në Drenic, edhe bashkëshorti e mre Gjep Silimi, aj ka jetu me filmat Shqiptar. Aj din qdo gjë për Shqiprin, kurse ne pjesa jonë, unë nuk e kam ditë Valtë se si është Shqipria. Nuk, nuk e jo, Shqipria. Valtet të vëshës nuk shikojë. Jo, nuk është për pa. Përse është pjesa lindore e Kosovës. Dhe për mu, prej ati momentit që kam vjën Shqipëri, e gjdo gjem ka pëlqy. Gjdo gjem duke e bukur. Se flisni një Shqip, nga fjalori, nga vëndi, deti, gjithë shka ka qenë e mrekullushme. Në familje, qëfar dje për Shqiprin? Qëfar të thoshin? Ose kishit libra në Shqip, në, në Shpi, qëfar letëzoje nga historia, nga letërsia Shqipën? Um, babi e kam shumë adetar, dhe ne si fmi është dashët me ditë të gjithë para arsi tanë, patriotët tanë, luftetarët tanë, i kemi pas të varën murë, edhe qëtoherë vikendeve ose kur kishtë e kohë të lirë babi, ndalë të tregonte me emra, ku shënë këta, që a kanë bërë këta, kështu që ne thashë jemi rritë me frimën e adedashurisë, me frimën e para harësve tanë, se si që kanë bërë, edhe ne, se si, si do të ndjekim rrugën e tyre për dashurin dhe atë dheot. Edhe libra kemi pas, me gjithë se unë ere, edhe shkollën e kam kryo në Gjermani, edhe Gjermanisht, i kam pas të detyruar që të mësaj alfabetin, të flasim Shqip në Shtëpi, edhe babi ka bërë mirë që nga ka ndjekat, nga ka dhona të frymë. Babi edhe nona. Pra në njërë autodidakte ke mësuar Shqipen? Po, sepse do në shkollën e ke njësur në, Gjerm në, në Gjermani dhe në Gjermanisht. Po, do në Shqipë për të ledzuar ke mësuar vetëm në familje. Po, kështu um, një video që qarkullon uh, gjatë kohë së luftës, një intervist, kanë bërë një televizion, nuk e di se... E, zakonisht televizionet e huja, edhe unë aty dalë duke thënë uh, se qëfar dhe tyre kemë pysin, edhe unë thëmë policiste. Nuk e kam ditë se si ta po, them Shqipë police, po kam thënë policiste, edhe qeshin me mu se si kam thënë unë, po kam qenë tuk e tu në Gjermani dhe gjuha atje Gjermane, kështu që qe... kam bërë edhe gabime, po jam su. <laughs> <laughs> Këthe një sërish të kë, të kë lufta. Si i keni përjetuar do në njësjen e bombardimeve të nato natos? Si e morët të vesh do në? Një kohë gjatë, vinim në bisedimet, shkonin në Ramboje, u këtheshin, por ne shpresonim që me të vërtet të intervenon të NATO-ja, sepse ndodhen shumë masakra, shumë masakre, luftimet më dhaja, dhe rezervat veç shkonin e hargjoshin, dhe me të vërtet i kemi prit me pa durem intervenimin e NATO-s. E fati që NATO-ja u bashkua, u bë aljati u qëkës, edhe filloj të intervenoj dhe të ndalë gjenocidin që bëhej bi popullin e Kosovës ishin efektive bombardimet e NATO, sepse nga 20 km, mund mos kishte saktësi goditje edhe, sidomos jo vetëm në, në apsir, po edhe në kohë. Përveç bombardimeve të NATOs, bashk nato bashkë me NATO-n bëhe dhe politika, bëhe diplomacia e ndërkomtare që i bënin presion sërbis që të ndalon të pra dhunën e masakrat në Kosovë. Nuk ishte vetëm intervenimi NATO-s, gjithse si intervenimi NATO-s i ndaloj ato tankët dhe i dha shenjë sërbisë se pos ndalove, do të bëjmë edhe mëzise sa ti që po i bënë Kosovës. E kështu që NATO Nato e bëri të qartë botës se në Kosovë pëndodh luft, pëndodh genocid, pëndodh krim, pëndodhin masakra, edhe u vedisun edhe politika në parë botërore që në Kosovë duhet të ndalet kjo dhunë që po bëhet. Intervenimi në e bërit të qartë atë. Si keni përjetuar, sepse ka pasur një dilemë që një u shumë i madhë. Ajo e kur u morë vendimi në rambujet, duaj firmosur apo jo. Si e ke përjetuar atë moment? Do në ti ishe, dhe të themi, 15 vjeqë atëre, por qëfar të gjojë e Do i firmosur, sdo i firmosur? Ishin ato dilemat. Ishin ato dilemat, por që komandantët e kanë pas dhe tyrë të vlerësonin më mirë, ne ishim ushtarë, nuk është që do të kishtë e vlejtë me ndimi se a duhet në shkruar apo jo. Në shkrymin dodi, historia nuk ndryshot, ajo ka ndodhë si ka ndodhë, shqyqyr që intervenoj NATO, dhe nga intervenim e kemi edhe liri në vendit sot. Shqipe, ti ishe rast i rallë, që në UQK, apo kishte edhe dhe shumë gocat dhe dvajzat të tjera dohon që që kanë veshur uniformën dhe kanë, kanë luftuar. Rasti i rral, për fillim, kur filoj lufta në Drenic, nuk ishte shumë. Po pas meje, erdhen edhe shumë vajzat të tjera. U bashkuan në ushtrin qlirimtaret Kosovës. Nuk ishte numër i vogël, ishte numër i madhë. Në gjitha ndej Kosovës, të gjitha me pushk në dorë, me vullnet të madhë, të rije, të reja, student, e gjithë Kosova ka qenë luftë. Se ta shi kemi në edhe problemin në Kosovë se sa veteranë janë, se është bënumri madhi veteranve. Ne ka shkubë se... gati gjashtë jetëmi, me gjashtë mi... E po, ne themi, Mere, e push, qenë qenë nishin, ne themi se e gjithë Kosova ka qenë luftë. Që njëroni më nishin, do nëndohë. Ne themi se e gjithë Kosova ka qenë luftë, edhe kontributi duhet një, se cilit njeri, se cili ka dhenë kontributin e vetë në mënyrat të ndryshme, por që duhet i kategorizojmë ato vlera, të themi se njëri ka dhenë kontribut këtë mënyrë, tjetëri ka qenë i mobilizuar, tjetëri ka qenë në logistikë, kur të kategorizohen ato, edhe luftetari i vërtet që ka ka pushkën edhe ka dalë në front, edhe hajë do të dihet sakt nëmëri tyre. Se nuk, nuk është që është një nëmëri madhë, por në bështetja e madhe, sepse u që këja nuk do të kishtë mundur të bëndë luftën betëm, pa përkrajen e gjithë popullit, pa logistikën, pa mbështetjen, pa mobilizim. E kujton momentin kur keni hyrë si qlidim çlir tarë në Prishtin? Nuk është që kam hyrë me bujtë të madhe, unë kam hyrë normalisht me makinë, nuk kemi qenë grupi madhe, kemi hyrë në momentet kur hala ka pas forca serbe, edhe jemi këti prap në pozicionet tona në vendet të sigurta, por jemi këti prap nuk kam hyrë me ato paradat si gjithë të tjeret. Pra ka pasur në qatë, për cilës periudhë i referojni? Do në para 12 tjershorit, kjo do në që keni tentuar të hyrëni në formë po, se po për e përshkruani si guerili. Si... Po, kemi hyrëni. Mund të ashtjelosh si? Uh, Kur ka qenë dhe që si në shfarë Nuk e mbajmend, nuk e mbajmend datat, por e di që kemi hyrë, kemi dalë, nuk e kemi bërë ne me ato paradat, por kemi hyrë, kemi dalë, kështë që nuk e mbajmend sakt se cilat ditë kanë qenë ato. Kumanova ishte firmos, unë ndërko? Do Ndë shta po. Do po. Unë si shduket kanë qenë momentet orë të fundit të tërheqis. Do shta po, heqis. nuk jam e sigurët. Si e ke njohër ur... Në qëre thanë e njohë e regjën, generalin, Selimi? Uh, unë njohëm luftë, në kohën e luftës, kuptohet që nuk kanë qepë për dhe ditë luftime, ka pasë edhe momente që ka qenë kohë pa luftime, gjatë kohës të organizimit njërzve, të ushtarve. Unë njohëm, si me të tjerë që njifësha, pastaj kanë vazhduar takimet, Nuk është që jemi lidhë që në luft, ne jemi lidhur pas luftës, jemi martuar në vitin 2005, dhe që atëherë jemi bashkë në burë e grua, po një në luft të njohëm si shokë, si bashkë luftetarë, ishte i veçantë. Përse ishte i veçantë? është <laughs> në fakt, po për ty përse është? <laughs> po ishte i veçantë, ishte... Njeri karizmatik, kishte esens humori, një qëndrem dynjitaz, më bënd të përshtibje. A tëre kështë e funksionin e drejtorit të drejtorisë operacioneve? Nuk e kam ditë se si qëfar pozicion e ka. Nuk e kam ditë. Si funksionante, si vinte do në të kënjësia juaj? Po mirë të atë shqirë në temë se kam qenë re, edhe nuk më kanë interesuar se kush janë komandantët. Unë kam qenë në njësitën tim aty, edhe me atë njësitit tim kemi bërë luftën, kemi bërë muhabetet, a i vinte, shkonte, sepse nuk kemi qenë shumë edhe ne në fillim. Kanë qenë në përzonat të shpërndar njësitet, por në, aty, në atë vend ku isha unë në shtabin e drenicës në Likovcë, Nuk ka, nuk ka pas shumë njerës që në fillim, po aty e pash regjen. Të më thënë e takova, a i nuk ka nejtë gjithë kohës aty, ka artë, ka shku, dhe më ka bë përstivje. <gjë> në fakt, ajo këtë duhet këtë qenë periud pak e vështirë edhe, edhe për, për luftën, sepse don, kje periuda e ofensivës serbe dhe don, formacionet nuk arritën të, e uqekës nuk arritën të i rezistonin plotësisht këti dhe u këthyen, du detyruan të tërhikjen bashkë me, me popullësin civile, apo jo? Nuk e di se sa jeni të njohur ju me luftën në Kosovë. Në Kosovë ka pas her pas her e sulme. Po, Nuk kemi qenë, për shembol, ne të, të themi si kur të ashi bazat e ushtrisë që janë një bazë e madhe me armatimet të rënda. Ne kemi qenë mobilë. Kemi qen... Pikërisht për këtë pëdhoshja. Se mbaj më ndonë... një vend në vendin tjetë... Ramu Sharadina i tha dojnë që në momentet qen... vështira kam gelur vetëm me pes veta. Dojnë kur në në trysni, në në goditjet... Kjo ka qenë e mira e uqëkës, sepse ne kemi qenë gjithë vullnetar, kemi dashtë që të bëjmë qlirimin e Kosovës, dhe nuk nga ka thy, për shembol, një sulm i forcave sërbe, nuk është që ne nga kanë sulmu edhe u shpartalumë. Në ndoshta për momentin aty për aty jemi shpërnda, kemi lëviz pozicione, po jemi ribashkuar. Kjo ka qenë e mira jonë. Nuk kemi pas armatimet të rënda, po e kemi pas shpirtin e vullnetin e madhë. Guarile. Që... Guarile do unë që është godet dhe të rrhiqe. Pa. Kuptoj. Këthejemi të kregja. Pa. Në qëfar uh, gjatë luftës, pas luftës, kontaktoheshi do unë pas të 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 nëndë të dhjetë e nëndës, deri sa u martuat në... në, në... Po, pa, pas luftës, uh, uh, u intensifikuan takimet, u një më tepër, e kishim një vend punës, edhe aty u një më tepër. Pas luftës, a që që zonës shefi shtabit përgjithshëm të u që mos gabojmë, ga apo jo? Ka qenë Ministri Punëve të Brëndshme. Ministri Punëve të Brëndshme. Ndërko, ju ku Unë isha, boad... po? unë isha në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Ati... Si e thatë polic, polic, <laughs> policiste. Policiste. <laughs> dhe, dhe vazhduat më tej shkollimin pas luftës? Po, pas lindjes e dy fëmive. Se një kohë pas luftës unë isha dhe ushtare e trupave të mbrojtjes e Kosovës për 6 vite, 7, nëse s'gaboj, pas transformimit pra të uqëkës në trupat e mbrojtës e Kosovës, isha ushtare, edhe gjatë transformimit nga trupat e mbrojtës e Kosovës në forcën e sigurisë Kosovës, unë isha shtatë zane më vajzën. Dhe e vrejta që në e dy fëmive dhe të shkoj në transformim nga një ushtri në ushtri tjetër me pozicionet reja, thashtë tja bëj vetës pak pushim. Dhe kështu për një kohë Nëndëveqare u mora me studimet, bachelor dhe master në menajzhment informatik, u rritën fmit dhe kështu dal nga del edhe u futa në politik. Nga 2010 jam pjesë e Levizis Vetvendosje në Komitetin për Mbrojtje dhe Siguri, ku bëjmë hartimin e politikave për siguri dhe mbrojtje. përse do në vendosët të, të të kandidoni, ose si, si në qëfar e thana do në ju propozuan do në për të kandiduar për vetë vendosën, sepse ju në zgjedhjet e më pashme do në vetë vendosja që nga 2010 mos në zgabohem ka marrë pjesë në zgjedhje. Pa, nga 2005 është aktive kure kundështon të decentralin të zimin e etnik. Përse pikërish tani do në vendosët të, të, të kandidoni dhe qare, në qëfar e thana është u vendosë kandidimi juaj? Erdi disi natyrshëm, tuk e qenë pjesë e Levizis, vetëvendosje, më propozuan, më nderuan që t'jem në listën e kandidatve për deputet nga vetëvendosja, më nderuan edhe me numrin 10 që për përrejgjën bashkëshortin i ka pas nëfkën në ti në luft 10, që e kanë tira shto, pas luftës në zgjedhjet, ati e atan numrin 10, që ka garuar dyher me atë numër, dhe lëvizja ma dha edhe mutash si shenë respekti edhe undiva e respektuar që ma dha në numërin djetë që t'jem përfatsuse. Ju thiri zoti Kurti? Po. Qfar ju tha që sh, më... Po, unë duke qenë aktiviste e lëvizjes nuk është që ishte një bëfasie madhe që t'jem në listë. Jo, sigurisht. Që edhe një gjithje se... interesante. Sidomos në numërin djetë. Po, më nderuan, Nuk e prisja që të ma epë një numërin në detë, por ata vendosën të madhan. Kështu që besoj që do të mbaj me ndërë dhe ndihem e, e respektuar tjeshtë që i kam atë numër. Me regjën, flisni, komunikoni, se të kam donë nga shtypi mësojmë dojnë që të ata që mbajnë në, në hagë mund të komunikojnë me, me, me Kosovën, me ta tafrimit e tyre komunikimin e kemi për mes telefonit dhe video lidhjeve. Me video dyher në javë, ndërsa me telefon e kemi saher që të nëmer aji në telefon. Saher ketë mundësi që të në kontaktoj. Ne nuk mund t'a marim në telefon, e kemi me kod të caktuar, takime nuk mund të shkujmë të t'a vizitojmë atje, përshka këtë pandemisë të covid -it njëherë për njëherë e kemi vetëm komunikimin me telefonë dhe me videolidhje. Si e më rëtë që regja u, u thyrë në, në hagë? Uh, thyrjet vinin herë pas herë për shokët, për të tjerët. Thyrjet i presim edhe ne, priste edhe regja, presin edhe të tjerët. Por më e keqë janë se si ndodhi që u bë kjo gjikatë kjo gjykat pritej që të dvinte nga Serbia, nga Rusia, po nuk prite që të dvinte nga Parlamenti Kosovës. Deputetet tanë, me votën e tyre, ngritë ndorën edhe e bënë një gjykat që të gjykoj ushtërinë qërimtarit Kosovës. Kjo ndodhe një padrejtësi. Televizia vetë vendosje ka, ka pasë qëndrimin e vetë që ka votuar kundër dhe e kanë quajtur gjykat një etnike që nuk ishtë dashë të votohat në parlamentin e Kosovës, dërsta deputetës shqiptare ngritën dorën, votuan gjykatën në kuristë të shlimë të Kosovës. Kjo është një padrejtsi që duhet marrë fundë, por që kur të marrë fundë, nuk e di ma zvetë. Fëmijët e kaluan traumën, sepse do në kjo ndërprerje ka që e dhunshme e e, e mënyrës së, së jetesës duhet këtë shkaktuar trauma, të apo jo? Ishte një trauma paka shumë, po si jo. Por, fmi ti kemi përgaditur psichikisht, që një dit, se ajo nuk është që ndodhi për një dit, një javë, ajo proces ndodhi për 5 vite me radhë, që prisnin se cili njeri të ftohen nga ajo gjikatë. Unë pak të në si nën, i përgadisja, sepse kemi pas edhe raste të gjykimeve të tjera në Kosovë. Kanë qenë e u leksi, e u miku, që i kanë burgos qlirimtaret me vitet të tëra dhe në fund të pafajshëm. Edhe në hagma për para, unë fëmit i kanë përgaditur, ju kanë thënë se ndaj ju shtri të Kosovës, ndodhë pa drejtësi e vazhdushme, nga unë miku, e u leksi, edhe tash gjykata speciale në hagë. Kemi pas rastin edhe në familje, dhe aljajës të regjës, ka vojtur dënimin në Kosovë për 6 vite. Ne kemi kontaktuar me familje në ti, me gruan, me fëmit. Suleman Selimi? Pa. Dhe fëmit e mi e kanë pa ata fëmit se kanë jetuar sa vite pa babin. Edhe në momentin që e morën në regjën... Cili për një, leziu, një kod gjatë ka qënë shëvishtabit të përgjithë shëmë të, përgjith të uqëkës. Pa. Pa. E fëmive ju kam thënë se e njëta gjë, e njëta pa drejtësi që i ka ndodhë gjatë gjithë syllë, tash do t'i ndodhë dhe dhe babit. T'jemi të përgaditur se babi është i papajshëm dhe një ditë do t'kthejet... Si kanë reaguar, pra. kur i thosh e këshu? Po, fëmit normalisht që mërzitën. U mërzitën, por mbajtën më në vete dhe tashi po presin. Komunikimi me të, por na e letëson pak, e gjithës është dhimbje që nuk është në shtëpi normali. Qëfar ju thotë do në kur, kur komunikonin në, në video call në ose për mes telefonatave? Nuk e, e zëmë temën e gjendjes atje, flasim për shkollën, për përdiqëmërin, për, për bisedat që nga mungon për shdo dit, i kompenzon për ato 25 minuta sa i kemi. Me avokatët komunikoni? Po. Janë optimist do në për, për procesin Qfar këtonë? Janë optimist, po kjo është gjikat komplet politike dhe nuk presim gjëtë mirë. është e motivuar politikisht. Nuk besoj që... Nuk pres në një gjë, në do një merekulli. Avokat... Regja të, të të inkurajoj të, të kandidosh? Po. Po, si jo. E priste që ti të ishe numëri dhe mund të marrëfeshdo si sija komunikove që shiko se nuk je motiv vjeta në numëri vjetë në listën e vetëvendosjes po dhe je mund nuk e kam pytë nëse e priste apo jo Po. por që me erdi ftesa nga lëvizja që të bëhem pjesë e listës vetëvendosjes atë ja thash edhe pa hezitim po si jo ti e meriton je pjesë e lëvizjes me gjithë në pështetjen e ti por ja thash pastaj, <laughs> pasi që e mora vesh edhe unë, se në fund e mora vesh, kër e publikuan në, në media, të kuptova edhe unë. Si për shkon fushata? Fushata për shkon si mos më mirë. E kemi pak të vështirë këtë komunikimin shpi më shpi, për shka këtë Covidit, nuk në lejohën që të kemi të bime takimet të mëdhaja në numër të madhë, i kemi me mësë shumë të i 30, deri në 50 persona, është më e vështirë si fushat, por më shumë e efektive. Sepse po kemi kontakt të drejt për drejt me njerëzit, me votusit, dhe vetë komunikimi po e ndjenjë njerëzit afërsin dhe shprehen më lishëm. Se në takimet të mëdha që një salë mbushët për plot, duar të rëkasin, flet njeri edhe ikën diskutoj, kemi takimet shumë afer, bëjmë biseda, dhe mbështetja bështet shumë e madhe. Sondajet që botohen gati gjdo javë, aty do unë nëzirin dhejë në 50%, 52% dhe dëndosjen. Do një shifër që nuk është arritur nga as nga LDK-ja në, LDK ja në kohën e rrugovës. Si shpegoni, do unë, gjithë të më bështetje, do vullneti i popullit e bën ndryshimin e madhë. Si tash, edhe në luft, vullneti i popullit ishte që të shlirohi Kosova dhe ndodhi. Tashi edhe në këtë ko, lëvizja vetë bëndosje ka përkrahin maksimale të popullit, sepse populli është lodhër që një 20 vite me partitë ndryshme që her njëra, her tjetra në pushtet dhe kanë po pak ndryshime për, për njerëzit, për rinin, për vendin i kanë provuar, ju kanë dhanë shancët të gjitha partive, por që nuk pati ndryshime. Rinia jonë po ikë. Rinia jonë po presinë për ambasada që të marin vizat, se as liberalizimin e vizave nuk në edhanë. Që të jemi të barabart me rininë europiane, që të të lirë të shkojnë të studiojnë, ata të ashtë i përpresin po vizat që të shkojnë e të pënojnë, sepse nuk kanë as vende pune, as një pak dinjitoze dhe asë nuk kanë drejtësi e as barazi televizjave të vendosje, atë e premton që do të ketë barazi, drejtësi, reformim në sistemin e drejtësis, sepse edhe gjykatat i kemi të korruptuara. Nuk është vetëm politika, kështë që, që Kosovën e ka, ka plu një korupcion i madhë, e njerëzit dun të shirohan nga këtë korupcion. Lë, mbështetja pra për lëvizjen është kjo sepse ne jemi me duar të pastra do të qeverisim për vendin bashk me njerëzit. Ndryshimin do t'a bëjmë bashk dhe në bështetja nuk po mungon. Ku që shkojmë, njerëzit thonë se nuk ka më bastionet të partive si që kanë qenë më përpara. Po dujeva e tregoj këtë? Po dujeva e tregoj, do po t'a tregoj, tregoj edhe Drenica, edhe Dukagjini, edhe Tër Kosova. Në fakt mua më bëm për shtypje një gjëpt, historicizmi do në i këtyre i kësaj fushate elektorale. Do sepse këto partit që kanë qeverisur për 20 vjetë, dy kanë temat kërësore. LDK-ja ka rugovizmin, do një referohen rugova, kush është kush e ka trajshgimine e rrugovës, e ka Isaf Mustafa me të vetët që janë në LDK, apo Vjosa Osmani që ju bashkua juve. Dhe këtë debat zhvillohet në donë se do në ka plot 15 vjetë që presidenti uh, historik, Ibrahim Rugova tashmë është indjerë, dhe do në të këllë dëkëja dominon kjo, jemi Rugova, jemi tashgjimtarët e ti, jemi rugovista e këshumerat. E njëta gjipë ndodhë edhe të këpartit që kanë dal nga krau i luftës. Do në grindjet se kush do, do të, do këtë tashgjimin e uqëkës. Si e shpegoni këtë do në? Përse, përse do në këto partit që kanë drejtuar Kosovën prej njëzet e një vitesh, një së vitesh, dhe onë meren me historicizm. Po, dhënë të abartin atë historin, të marin atë elektorat të cili është identifikuar për shembol me rrugovën, apo pjesën e këtyre partive që thonë se ne jemi pasarëse të UQK-së. Unë thajmë se UQK-ja nuk është transformuar në një parti politike, dhe nuk ka të drejt asë një parti politike të quhët në vlerat e luftës e ushtëri shlirimtarët Kosovës. Sepse ushtarët e ushtëri shlirimtarët Kosovës ka në të gjitha partit. Në gjitha partit politike ka ushtarë. Kështu që asë njëra nuk mund të quhët kjo është partia e kratë të luftës apo kjo tjetra. është e lirë se cilin njeri të vendosë për cilën do parti, por jo të quhët krahu i luftës Kjo sepse ka qenë prirë si isaj ishë ushtar, edhe tash të quhet krahu i luftës. Në vetë vendosje kemi në listën tonë disa ishë ushtar të uqëkës, atër a mund të quhëm edhe ne krahu i luftës? Jo, sepse ka sh... edhe në Aleancë, ka edhe në LDK, uqëkëja është të shtrinë në gjithë Kosovën, edhe në të gjitha partit politike. Të këthejmë dhe njerë, vërtet ka qënë gjithë përfshirë se apo ka qënë vetëm në disa zona si si në duka gjinë, drenicë dhe lapë. Dhe pjesa tjetër ka qënë indiferente ndaj luftës. Dua një përgjigjet sinqerë. Ja, nuk ka qenë indiferente pjesa tjetër. Ushtria shlirimtare e Kosovës ka qenë tërë Kosovën, tërë teritorin e Kosovës. Ka qenë e shtrirë gjithë andej. Edhe është bërë luftimet lëftime, gjithë andej, vetëm se në disa zona ka pas më te për ushtarë. Ka pas intensitet më shumë. Intensitet nësër. më shumë të luftimeve. Këta të lëdëkës këmgullin të kosovocentrizmi, e kanë ideologjin e tyre. Edhe nuk e thonë dhe kosovacentrizmi, po e thonë kosovocentrizmi. centrizmi E thonë Kosovo, jo Kosova. Si, ju vetë shëndjesi ju, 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 ju kryonë këtë termë, ose kjo doktrinë, kjo, doktrin, kjo ideologji, Nuk e di se si e Shqip një prej Shqipëris, por ne në Kosovë nuk është që merem i shumë me lëdëkën dhe mendimet e saj. Ne kemi mendimet e tona edhe sidomos lëvizja vetë vendosje është të prirur që të mendoj për të ardhmen, për të ardhmen e vendit, për të ardhmen e rinis, e nuk merem i shumë me deklaratat e kuj do parti tjetër, sepse kanë pas shansin që të regojnë në ndryshime, nuk kanë bërë ndryshime, dhe tashi janë partit të stërvjetruara, levizja të vendosje është partit re, me frim të re, me frimën e ndryshimit, që do të bëjmë me 4 maj presim një fitore të madhe, me mbështetje e popullit, edhe populli nuk do të mjerët më me ato parti. Kështu që nuk do të mjerët asun me komentimin e tyre. Gjithësësi, dhe ata kanë votusit e tyre, janë zgjidhjet e fundit do në kishin po aqë deputet sa dhe ju. Vetëm një më pak, ju këshit një së nëndë, ata një 28. Me ndoni do nëse është një një idej që nësishme në, në, në Kosovë, që Kosova duhet jetë, Prishtina duhet jetë e baras larguar si nga Tirana, ashtu dhe nga Beogradi. Ka që një, një tez që, që ka hedhur Rugova, do në dikur, që do në tjemi, tjemi njësojt distancuar si nga Beogradi, a edhe nga, nga Tirana. Kjo, ka bazë kjo do në, në popullin e Kosovës, apo është fjesht një gjë e izoluar? Këtë fjesht edhe. një gjë e izoluar, sepse populli e Kosovës me popullin e Shqipërisë janë një, ndihemi një, jemi Shqiptar, flasim Shqip, dhe këtë nuk mund të andaloj askur, asë një parti politike, asë një mendimi askujt, ne jemi një, jemi shumë aferë, jemi me të njëtë drejtim, synojmë të njëtë qëllime që, që bëndi johën të jetë në bashkimin e Europian, në aluancat e NATO-s, në ndërkomtare, në OKB, të jemi bashkë. Pse të jemi kax larkë? Ato mendimet atyre njerëzve nuk qojnë peshë. Po, në në ndërkohë, uh, dhe dëndosje ka qënë partia e parë do në që e shpreur qartë për bashkim komtar. Më pas do në gjatë 2-3 viteve të fundit, Zoti Kurti e ka modifikuar pak, e ka përshtatur tezen e bashkimit, nuk e ka përjaçtuar, por ka thënë do në do të bëjmë, si pas i desë ideologut ukshin hoti që bashkimi Shqipri-Kosovë të bëhet paralel me proceset e integrimeve Euro-Atlantike dhe ishi të vetëmit ju të, të vetë vendosjes, do në si parti politike që e deklaronit këtë. Ndërkohë së fundit do në kanë filluar, ka filluar dhe zoti Ramush Sharadinaj, që të do në që në qofë në fund të këti mandati nuk ecin proceset e integrimit me Bruxellin, do në duhet bashkojme në një union, në një konfederat me Shqiprin. Të një të një gjë, para 2-3 ditve e tha dhe, dhe Zoti Hoxhaj kretari ushtruesi i detyres kretarit për dëkës. Si e shpegoni do në këtë qasje të... Po më vjenë mirë që kanë marrë mësim nga Albin Kurti dhe vetë vendosja, edhe partit e tjera. Një kemi pas qartë se bashkimi Kosovë-Shqipëri është i Kosovë, mundë mund të bëhet, ato e bëj njerëzit. Ne jemi të bashkuar, gjdo vikend, unë përshemull me fëmitë të mi, jo gjdo vikend, por gjdo mundësi që kemi, vim në Shqipëri dhe ndihemi në vendin ton. Si kur bëjnë edhe shumë të tjerë, gjithë populli i Kosovës, me pa dorime për dverën që të vinë Shqipëri, kjo është bashkim mëse i natyrshëm. Por më vje mirë që Albin Kurti e ka në të frymen edhe njëherë të bashkimit edhe për partit e tjera. Dhe është mirë që të ndjekin shembojt e mirë e tregojnë, do media në Prishtina e akuzon për autoritar, është i tilë, që ka një kult personaliteti refti, do në që nuk lëmendim dryshe, që është një njësh Absolutisht, absolut... jo. Ja. Si funksionë? Ja, prenda lëvizjes ka një demokraci të thellë, një tolerancë në mendime dhe gjithdo që është diskutohet, analizohet, dhe bashkërëndojmë si struktura jemi mëse demokratikë do shta më demokratik se gjitha partit të tjera në Kosovë. Dhe Zoti Kurti nuk është ashtu autoritar, po është shumë i respektuar me gjithë aktivistët, sepse aktivistët ne i kemi më të mirë të në Kosovë, e nuk e di se ku mund të gjinden aktivistët që më bështesin lovizjen, pikrisht për demokracinë që kemi. Qëfar prisni në, në 15 shkurt? Qëfar që përi dhe të, të, të ndodhë, do në? Se mua më duket pak utopike do që të arini të mërni 61 mandate për të kryuar qeverin. Por edhe si kur të mërni, prapë do ju duhet do do ju duhen 80 vota, 80 deputetë, pra nishëm në salë që të zgjidhet presidenti. Dhe nëse nuk janë, do ketë sërish zgjedhje? Ne pretendojmë që të kemi 61 deputet. 61 e ndoshtë adhe më shumë, sepse këtë po e tregon vullneti i popullit dhe me 15 shkurt presim që vërtet të ndodh një referendum si po e quim ne që popullit të dalë të votoj në mënyrë masovike edhe ata njerëzit që mendojnë se vota e tyre nuk bëndryshim, gjdo vot e bëndryshimin dhe presim që t'i kemi 61 deputet dhe t'a bëjmë qeverin vet. Duke bërë qeverin vet, ne do mun të mund t'a realizojmë planin tonë qeverisës që është një plan ndër më të mirët, nuk e di nëse partitët tjera kanë plan apo nuk kanë, por ne kemi planin për të mirën e qytetarve ton, për të mirën e tërive, të rejave, që të kenë mundësi të pënsohën, të vinë investimet të reja, të ketë një të re në vendin ton, sepse rinia jon po ikën, po e dhe vendin, po shkon në Europë, ajo Europë e cila me zi po pret që t'i marë, tërit ton se janë të edukuar, janë të shkolluar, dhe po i merë, po i pozicionon në përpuna, edhe atë në vende shumë të mirë, E pse mos ja bëjmë ne kushtet në Shqipëri e në Kosovë? Në Shqipëri e në Kosovë, këto dy vendet që janë vendet më të mira, nuk e di se ku mund të gjesh më mirë, pse mos t'i ndalim të rinin tonë? Pse të mos punojnë? Pse mos ju i mundësia edhe këtu? Kur mund të punojnë në Europë, pse mos të punojmë këtu? Në Kosovë e në Shqipëri. Por politika duhet të jetë garancë për se cilin që të ketë drejtësi në konkurencë të të barabart në shkollim, në punësim, kjo është detyra shtetit. Detyra shtetit që të kryoj siguri, se njerëzit kanë vetë iniciativë, kanë vetë ndërmarsi, mund të bëjnë punë, por siguria shtetërore është ajo e cila i mba njerëzit në vend dhe ja mundëson që të shpalojnë atë diturin e tyre dhe vullnetin që kanë për vendin që të shkojë për para. Shqipe Selimi isha shumë ndërruar që ju kështë në studio. Palim shumë, ishte e knatë si që ishim bashkë. Kjo ishte pjesa e pare emisionit, një apsirë fare të shkurë të publicitarë dhe në pjesën e dytë do jem me përparim së pajun e lësëis, publicitet.